Ebu Hazim, qish për jeton, tha unë di mesele sa ishte i vogël talebe për një hoxhës temi pata mësura hatë më kur si jam brengos me atë që po brengos një ju o ju të shkret. Tha banë që të di mesele me mirësu? Tha po. Tha e por. Tha na kur ishmi të vegjel, kur shkojshmi në mekteb, pleshti majnë men mekteb, ta? Se tritë tash nuk i din, po klubët i din, sports ka ti din, apo? Dhe isa një dit, do ishte me taku njonin, dhe me ndovë a thash ku manovës ju pas kënë ndalë dritët, s'pas ka rrim. Ku shkohat e një kafe të cilën e patalon të takoj me ata me një punë, full, dita s'ka, s'ka ven me i, shkohat e qetra, dera nuk cilë, ja Arab, qka ka ndo, qka ka në mërë këto, ja dhe, ta ka konë finale Barcelona me Realin, 4 saat mu abet ku shka me muj, 5 saat mas, e povej, a u dash të ton, a i zdash ki ton, u dashki dhe u dashki, pra kështu i shko në rinijës, atinve të cilët se kanë ditën dhe se din derën e mektebit. Ebu Hazim, pi parëndit, në derën e mektebit. Ja patë pësu hoxë, ndë një një gjemë. Tha atë që ta ka shkrujt Allahu, tha sën ta merë kërkush. Dhe nuk gëven e gjeli pa e hongër atë që ta ka shkru. A u bitis? U kri. Dy. Tha, Allahu qka ja ka shkru rriskin qerëve kërkush së një merë? Ebu Hasim. Tha, unë mendova qka jam unë për qertë? Qerë. Tha, i menu me për mu. Allahu ma pas ka caktu mu kaq me ngron, kaq me pi, kaq frimonje, kaq mu vesh, kaq me komunitet, kaq. Ko ishi e jem? Do gojen gjit me mu, do me ma mor. Do me me mor mishteri. Ha? Amunet? Amunet? Munet, si s'munet? Zamonin a i nis. Ha? S'munët se në të merë rrizkun. Ka mundësi dugojen të mshel. Të mshel ka ndo. E ka mshel, ju e dini se shqiptar me qel njoni qajtore priti edhe 99 gjera se o mit në pare aj. Të mshel dugojen ama rrizkin se të mshel. Tha pasi që ajsen pa mua mirë ka rrizkin dhe unë ati, pse atare në mu prish. Edhe ato se në mamorin mu rriskin, se Allahu e ka caktu. Tha po ta mshel dugojen? Shefi, qëtë pipun, ha? Fale gjumon, haj, qëtë pipun. Qëtë, ti hoqë pas e lidhje mërë, si din mërë këtë që gjanë, o ti. Ani se folin shqip. Po që ishë mërë, unë e ka marë dhe në pimorë, si ja. Pika ka marë. Aj qëtë pipunë, se duhet me qitë ti e pipune, se ti e nuk të banë që ajo punë. Që ati ku i e së banë më konë. Në bëllën të dijet, të di fabrikat, falementuan. E vallahu ka kujtu, se me alon këtinve, edhe frimën në i nalin, edhe frimën në i vjedhin. Pa me ndoni më paskon oksigeni ndonën e tinëve, ha? Pse me filantis dole? Jam tërdi s'ka, s'po shlojnë kur gjonë kredit. Më paskon primarja me kredit, që kështë i momër. Ku i duhet me jetut mërë, Allahu ta po qerve, ha? A pesheti që i ke rrejnë vetë se ju dhëzu ma kërkun hitësikon? Mas di vjetë, Allahu ja qelë 4 dirë, 4 dugoja. 4 dugoja. Tha fmiu i dalin dhomët. Sa ki finansu mi dalë dhomët? Sa i ke pagujt një dhomë?
Tha valla kesh të njoni, pa e që mjek i mira, shkejt dhomë, tha 10,000 frank më kanë bo. Edhe, tha si me pyta një hoqë, Allahu e nderov dhe ruajt, edhe normal si pi pleçnis, i pa të ndru dhomë, edhe i tha që që feni, tha si peni në vetën me dhomë tri. Tha me hoqën si dush dikan me ne, mos me të morë vesh, me ndonë se pe lafdron, thuaj i nof zhëdhëm të ri. Keme dhëm të ri, s'nin as një shije. Allah, fëmijës, pse dhëm? Qa mi duhen dhëm? Ka me ngron, kumra ka me ngron, janë byll, s'ka, kriz, janë byll di kanale, ka atër janë op. Tha fëmiju, janis me ngron mish dhe bim, janis me pi qumsh dhe uj dhe ato tjere, Coca-Cola dhe tjere, ti e dini. A gjithmona? Jo, ja gjithmon, derit vdes. Ku të vdese? Ha? Ja keni pa ato tjetë, kojshit ton, ku t'ishen kravatën, i veshin, ha? Dhe under tri e bojnë. Për gjenem. Ama, me ngron, i qojnë mas. Me ngron mas, këto qertë, ju e dini, trit i din këto punëse. Qështë janë quë dhe ato, që kështë e dalë ushtimi, ha? Pra ku du të esin bëllën këto katër? A dini pse? Që të hapën të dirë gjeneti, duplo. Difishtë. Allahu në boftë nasibë. Që të hapën të dirë të gjenetit, pra të Allahu nuk i mbill dy dirë, vetëm për t'i hapë katër, nuk i mbill katër, vetëm për t'i hapë të etë, po vetëm një qështje lipat prej meje dhe te, në reqe zemrën tonë me Allahu në tanë, lidhu ti me Allahu në tanë, do të shifë të jesh ilumë tër këtë dunja, ilumë tër në varë, ilumë tër në kiret, jo i dëshprua në pleçni, gjithmon Allahu Azza wa Jall të gjithë besimtarët i bëftë lumtur.